Përfitimet e bujqësisë me antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO ishte tema e debatit të sotëm që është organizuar nga Shtabi Qendror i Bashkimit Demokratik për Integrim për referendumin në bashkëpunim me Fakultetin e Teknologjisë Ushtimore dhe të Ushtyerit pranë Universitetit të Tetovës. Në këtë debat kanë marrë pjesë përfaqësues të Ministrisë së Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujërave, të udhëhequr nga sekretari shtetror pranë kësaj ministrie Nevruz Çeliku, përfaqësues të Ministrisë së Mbrojtjes të kryesuar nga zëvendës ministri Bekim Maksuti, që njëherit është edhe shefi shtabit për referendumin në Tetov, përfaqësues të Fakultetit të Teknologjisë Ushtimore dhe të Ushtyerit, bujq, blektor, agronom dhe kështu me radhë. Sekretari shtetror në Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujërave nënvizoi se një ndër sfidat me të cilat ballafaqohen bujqit në përgjithësi është çështja e plasmanit të produkteve të tyre dhe me integrimin, gjithsesi inkuadrimin e vendit në strukturat euroatlantike, krijohet një treg më i madh për plasman të produkteve bujqësore, si dhe mundësi më të madha përfitimin nga fondet e Bashkimit Evropian, që janë të dedikuara për sektorin e bujqësisë dhe blektorisë. Pengesat janë të shumta, mirë po një nga kryesoret nga problemet të cilët haset në bujqësi është direkt pastaj plasmani, prodhimi i bujqve, mirë po plasmani i produkteve bujqësore në tregun e jashtëm. Prate edhe inkuadrimi i Maqedonisë në NATO dhe në BE do të japë një kontribut dhe një frymëzim më të madh të prodhimeve, me arsye se do të hapet një treg prej rreth 500 milion banorësh në Evropë, kështu që do të rritet prodhimtaria bujqësore, do të rritet pagat, do të rriten punësimet për të rritë, kështu që do të jetë një mundësi e mirë për të shfrytzuar dhe për të rritë eksportin e prodhimeve bujqësore dhe vlerën në përfitime materiale. Ne si Fakulteti Teknologjisë Ushqimore ka disa vite që me kompanitë prodhuese organizojmë panajrin ushqimor në kuadër të ditëve të hapura të UTS. Po ashtu sot këtë dëshmojmë edhe me praninë e këtyre kompanive dhe me përfaqësuesit e Ministrisë Bujqësisë, konkretisht sekretarin shtetror, që të merrim me punën edhe trajnimit edhe shpalosjes së dokumentacionit për aplikim dhe lehtësimit njëkohësisht atij dokumentacioni me përvojën tonë që kemi si fakultet. Po ky integrim do jep ose do jetë një rrugtim, një qasje më e mirë edhe tek fondet, por edhe tek mundësitë për zhvillim më të madh gjithë këtij rajoni të Pologut, sepse dim ose mbaj mend që ky rajon gjithmonë ka qenë ose është quar për prodhimtari cilësore, për prodhimtari të mjaft produkteve ushqimore dhe me hapjen e një tregu siç është tregu i Bashkimit Evropian, të gjithë buqit do të kenë edhe mundësi më të mirë. Mesa pse është e rëndësishme që edhe të trajtohet çështja e integrimit në NATO, sepse pikërisht NATO është ajo që edhe do bën ose do siguron ambientin që këto bujk në interesim me kompani private të huaja të kenë investime të sigurta në vend. Pra, sepse dim se mundësit qofshin edhe kapitale të njerëzve ose të fermerve apo të bujve vendor janë të pakta dhe me bashkëpunim ndërkombëtar, pra me një me investime të ndryshme në këtë sferë, ne mund të sigurojmë që ato të jenë më konkurues në tregun evropian. Në këtë debat, bujqit, blektorët, agronomët në detaje janë njoftuar për përfitimet në sferën e bujqësisë me inkuadrimin e Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian.